Buongiorno buona, e ciò migliorare, ho operato lettere ci fermerai. Ojo mërgim, ojo lagneshe, o po na plecit dhe një shprese. O do të këndojme, o do të vazojme, ose adve unë se dorëzojme. O do të këndojme, o do të vazojme, ose adve unë se dorëzojme. O zëri Zotit, o na thërrete, o me u bashku e shqiptar për jete, o qonu bura e qonu lae, o për malsitë e gjithë me lae, o për adletë e gjithë me lae. Këndirë qëmë, zemra të këndohë. Ashtu do të ndote,
por kur nuk kanë ndodhë që çmimet të jenë unanim me publikun. Ju lumë. Te e them nga rafshi profesional, kurse në rafshin emocional i kemi bërë lushnjës, sepse unë karrierën time në moshën atyre fëmijëve, në moshën 15 vjeçare, e kam filluar në një festival kosovar e këndon, dhe kam kënduar pikërisht këngën e të madhës Vaçë Zela, o këngët e vendit tim. Faleminderit Lushnja, faleminderit Vaçë Zela, faleminderit Diaspora, faleminderit Adriatik Gega për këtë ditë të mrekullueshme. Miku juaj, i palodhur, gjithmonë i gatshëm, zemrën e madhe Adriatik Gega, për vepërtarinë e palodhur artistike kulturore në humanizmin dhe pashkundor i shkëlqyrë dhe të vlerësimit diasporës shqiptare. Unë nuk ja do të rëzëri vetë, dhe të ftoj ju artistët ja do rëzëri. Kënësi të dhe nderin të idhëroj këtë certifikat mirë njohë dhe zotit Adriatik Gega. Mërëton në shumë se mirë njohëdhje, nga gjithë qyteti, nga gjithë Shqipëria, është modeli më i mirë që bunë për njerëzit në nevoj, mbyllë gjithë artistët, sot gjithë jemi të emocionuar, se kush është artist, dhe gjithë janë artist që mërëton një dorë të gjithë pa fund, pa fund. Urim dhe zotit Adriatik. Urim dhe të gjithë da. Parlamenti bashkësor i Kombit Shqiptar në Diaspor, në mbledhjen e datës, në kuvendin e datës 6 nëntor të vitit kaluar, vendosi artistën e madhe zonjën Margarita Xhepa, një përshpall personalitet të vitit 2022. Në respekt të këpërtarisë të saj ndërvite dhe bashkëpunuese e shkëlqyer me gjithë kolegët dhe diasporën shqiptare, kuvendi me 100% të votave miratoi zonin Margarita Xhepi antare nderje për heshën e parlamentit Kombit Shqiptar. On bashkë me kryetarin do vit të aderozoj nuk do të mundot. Zoti të ruaj. Ju falemderit, thuhet, njerëzit që mbordhin vlera, ditë t'i vlerësojnë edhe të tjerë. Mirënjohja është vërtyti më e lartë njerëzore, e cila duhet të na shoqërojë gjatë gjithë jetës së. Ju falemderit. Greu, falemderit shumë. Atëherë, Kombi Shqiptar, zonja Justina Alia. Nuk po të mundojmë, po të dërëzojmë me shumë respekt. Shumë palimderit. Palimderit. Kryetari personalisht. Artist me përmasa ndërkombëtare. Kemi bashkëpunuar në festivalet të ndryshme, eksperti jurist, zëtri Zhani Cika, me të njëjtin motivacion, profesor Nedo Dlodim Diaspora,
se këto foto të ja çojë arkivit diasporës. Jemi në qytetin e Lushnjës, Kongresit Lushnjës. E këngëtore të Voqe Zela.